Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Sot u mbush një vit nga sulmi terrorist ndaj Top Channel me pasojë vdekjen e punonjësit të sigurisë Palkola. Krismat e atij sulmi brutal u dëgjuan live gjatë edicionit të dytë të Big Brother VIP. Jo. Të sigur. Allahu. Shenjat e plumbave në kangjëllat e në muret të godinës qendrore të Top Channel në Mëzes mbetën si prova të sulmit terrorist ndaj institucionit më të rëndësishëm në vend të fjalës së lirë. Për sulmin terrorist ndaj Top Channel, nga policia e Tiranës vazhdon hetimet. Blut disponojnë informacione për persona konkret të përfshirë e vion puna me metoda speciale. Porositësit vazhdojnë të mos dihen, kreu i policisë Tiranë, Tonin Vocaj. Ka informacione për persona konkret të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kriminale dhe në ndritimin e prokurisë në aplikim të metodave speciale të hetimit, po vazhdon me intensitet puna. Kjo ngjarje po analizohet edhe në raport me disa ngjarje të rënda kriminale të ndodhura më parë në Tiranë dhe jo vetëm në Tiranë. Vota e shtoi. Janë analizuar të gjitha provat e përfituara nga analiza e tabulateve telefonike, të cilat i kanë hapur një rrugë dhe një perspektivë shumë më pozitive hetimit. Në njën nga gëzhojat një provë biologjike të rëndësishme. Deri tani ne nuk kemi bërë të mundur identifikimin e një personi konkret që e ka lënë këtë provë biologjike të kjo gëzhoj e sekuestruar. Jemi drejtuar për këtë çështje edhe databazave që ka Interpoli ose dhe policitë vendeve fqinje. Për sulmin ndaj televizionit Top Channel, ministri i Brendshëm tha se po punohet për dokumentimin me prova të personave të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kriminale. Tauland Balla deklaroi për gazetarët se javët e fundit hetimet kanë hyrë në faza intensive. Sulmi kundër televizionit kombëtar Top Channel ka qenë mbetet një akt i rënd, për të cilin prej momentit parë policia e shtetit ka zhvilluar hetime. Gjatë javëve të fundit, hetimet për këtë ngjarje tepër të rënd kanë hyrë në një fazë intensive, dokumentimi me prova i personave të përfshirë në këtë ngjarje të rënd kriminale, pra i përgjegjësisë penale të personave përfshirë në këtë ngjarje kriminale, dhe zbulimi i gjithë mekanizmit i cili ka porositur dhe ekzekutuar këtë ngjarje të rënd. Një vjetori i sulmit terrorist me 25 plumba që u zbrazën ndaj godinës së Top Channel u bë pjesë e spektaklit Big Brother VIP Albania. Mbrëmjen e djeshme, mesazhin e dha prezantuesi Ledion Liço, i cili e kujtoi kështu. Një vit më parë, 40 minuta pas mesnatë, 25 plumba do të qëllonin mbi studiot e Top Channel, aty ku jemi sonte. Plumba të cilët do të merrin jetën e rojes së godinës ballore pa alkolës dhe do të trondisnin stafin e Big Brother që ishin të vetmit në ato orë të vonë në punë. Një ngjarje e cila fatkeqësisht, edhe pse është shumë e rëndë, është ende e pasbardhur. Një goditje ndaj fjalës së lirë, televizionit të gjithë shqiptarëve që informon, argëton dhe kulturon audiencat në çdo cep të globit. Dhe ndaj për njerëzit që janë mbas kamerave, të cilët me një besim të patroshitur në misionin e Top Channel vazhduan dhe vazhdojnë të sjellin programet që kaq shumë doni, lëvdoni dhe komentoni, për stafin e Big Brother VIP dhe të gjithë stafin e Top Channel, shkon kjo duartrokitje. Uroj vërtet që ngjarje të tilla të mos kemi më në këtë vend dhe natyrisht uroj që familjarët e Palkolës të ndjejnë dashurinë që ne dhuruam nga studio dhe që u jemi gjithmonë pranë. Një viktimë e cila ishte krejt rastësore e një sulmi krejt të pakuptimt që siç u thash ende nuk është zbardhur. Top Albania Radio. Pas arrestimit për tjetërsin pronash, Jorgo Gordo njoftoi tërheqjen si kryebashkiak në detyrë i Himarës. Në një letër nuk kurseu një denoncim për organizatën Omonia, për të cilën u shpreh se po orkestrohet nga njerëz të paditur, pas skrupuj dhe pa ideale, përveç parasë e rakis. Ndërkaq, përfitorin e Belerit në Himar më 14 maj, tha se zullumi është edhe më i madh se ato që dëgjohen. Në seancën e sotme në gjykatën e posaçme në procesin ndaj Fatmir Mediut për dosjen Gërdeci, si i thirrur nga SPAK-u, u paraqit Mihail Deliorgji, ish administratori i kompanisë Alba Demil.
refuzoi të dëshmoj në gjysh duke shfrizuar të drejtën që i jep ligji. Për gazetarët, Mediu deklaroi. Vazhdon një lloj gjyqi i cili duket që qartësisht prokuroria me dëshmitarët e vet do nuk po japin asnjë lloj të dhënë të re për procesin. Dëshmitarët e prokurorisë vazhdojnë marrin qëndrimin për mos të pyetur dhe kjo nuk e ndihmon as pak procesin dhe janë njerëz të cilët kanë ekzekutuar, kanë qenë kontraktor apo kanë bërë vendimet për sa i përket demontimit ngërdec. Dhe besoj që do të thonë në gjithë proces mos përgjigja e tyre është një lloj mënyre tregon qartë që dhe prokuroria ka sjellë si dëshmitar don formal pa marrë produkt që duhet kishte procesi për të vërtetë. Seanca e radhës zhvillohet më 9 prill. Në kërkim për një vrasje të 8 viteve më parë ku në lokalin e tij qëlloi për vdekje një klient pranga një 39-vjeçari në Durrës, sipas policisë, shtetasi Gazim Kajno u arrestua në kuadër të mega operacionit sundimi i ligjit. Kajno rezultoni dënuar me 10 vite burg, ndërsa i kanë mbetur për të vuajtur 4. Gjatë konfliktit plagosi edhe kushëririn e tij. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Nga sot e deri më 19 prill, fermerët mund të aplikojnë për skemat e subvencioneve nga Ministria e Bujqësisë. Sot u krijuan rrath në Lushnjë, Fier dhe Korçë. Mësohet se këtë vit përfituesit nuk përzihen sipas rendit të aplikimit. Bashkimet e fermerëve do të kenë përparësi. Dyndja e menjëhershme e fermerëve u shoqërua dhe me rrath apo ngarkesë të sistemit. Shqipëria u zgjua e mbuluar nga një re pluhuri dhe sipas sinoptikanëve është fjala për atë afrikan, fenomen që na ka prekur disa herë. Vendi ynë ndodhet në ndikimin e masave të ngrohta me origjinë nga veriu i Afrikës dhe sjellin pluhurin e Saharas. Thuaj se i gjithë mesdheu rezulton i prekur. Sot ishte më i lartë përqendrimi i grimcave të pluhurit në ajër duke u kthyer në një shqetësim për qytetarët. Moti parashikohet me alterime vranësirash që do të pasohen me reshëshiu në vend. Reshjet janë lokale me intensitet të ulët e të lokalizuara kryesisht në relievet malore të territorit. Në orët e vonat të mbrëmjes shirat aktivizohen sërish. Temperaturat variojnë nga 5 në 26 gradë Celsius. Lajmi nga rajoni. Dy viktima e dy të plagosur është bilanci i luftës me armëzjarrit të një natë më parë në Prishtinë. Viktima mbetën një 30-vjeçare, një kalimtar i rasti. Gruaja ishte mes tre të lënduarve të raportuar fillimisht, por fatkeqësisht nuk mbijetoi. U sekuestrua angazhoja një makine e të tjera prova. Policia e Kosovës identifikoi dy të dyshuar që janë në arrati. Presidentja Vjosa Osmani deklaroi se themelimi i një asociacioni të komunave me shumit serbe nuk është kusht për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Duke folur për gazetarët në Prishtinë, Osmani u shpreh raportuesja për Kosovën, Dora Bakojanis, rekomandon se vendi i ka përmbushur kushtet për të bërë anëtar i plotë i Këshillit të Evropës. Raporti tashmë është pozitiv, përmbajtja e raportit rekomandon që Kosova të bëhet anëtare plot e Këshillit të Evropës me të drejta të barabarta sikurse të gjithë anëtarët e tjerë të Këshillit të Evropës. Ajo çfarë do të ndodhë sot është procedurë, kjo është një mbledhje jashtëzakonshme e komitetit, e cila është ftuar në mënyrë që ky raport të miratohet dhe pastaj të procedohet për PACE, pra për Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Kosova ka bërë çfarëdo që është pritur nga ajo dhe ka ndërmarrë të gjithë hapat e nevojshëm në mënyrë që shtetet ta përkrahin këtë antarësim dhe deputetët e këtyre shteteve ta përkrahin këtë antarësim. Situata politikë në Kosovë ishte në fokus të një takimi të presidentit serb Vučić në Beograd me ambasadorët e vendeve të Kuintit. Është fjala për Amerikën, Britaninë e Madhe, Francën, Italinë, Gjermaninë si dhe zyrtar të Bashkimit Evropian. Vučić nuk dha detaje përveç faktit që bisedimet do të vazhdojnë. Bisedën e përshkroi si të gjatë e të hapur. Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Bashkimit Evropian ende nuk kanë arritur dakordsi të plotë mbi tekstin e vendimit për planin e Bashkimit Evropian për rritje ekonomike në Ballkanin Perëndimor. Këto dy institucione të bllokut janë duke vazhduar bisedimet në presion të madh kohor. Plani financiar përfshin 6 miliardë euro për 6 vende të rajonit, përfshirë edhe Shqipërinë. Lajme nga bota. Hezbollahu sulmon veriun e Izraelit, rreth 30 raketa u lëshuan nga Libani drejt veriut të shtetit hebraik. Grupi militant libanez mori përsipër lëshimin e raketave e tha se ky veprim ishte në përgjigje të një sulmi ajror izraelit gjatë natës ndaj një qendre mjekësore të lidhur me Hezbollahun në jug të Libanit me 7 viktima. Amerika kundërshton deklaratat e Izraelit se rezoluta OKB-s pengoi bisedimet për pengjet. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Matthew Miller, u shpreh se të tilla komente të pasakta janë edhe të padrejta ndaj pengjeve dhe familjarëve të tyre.
Tajlanda bëri një hap më afër drejt barazisë martesore pasi dhoma e ulët e parlamentit miratoi projekt ligjin për lejimin e martesës mes personave të gjinisë së njëjtë. Drafti duhet të kalojë në Senat të marrë pëlqimin e mbretit për të bërë ligj. Dokumenti u mbështet nga të gjitha partitë më dha të Tajlandës duke marrë 400 vota, nga 415 deputetë të pranishëm dhe vetëm 10 kundër. Sport. Superliga Shqiptare e futbolit kthehet të premten dhe të shtunën me sfidat e javës së 29. Si pare në që Legnatia Kuksi që do të luet në Egnatia Arena më 29 mars ora 15:00. Po të premten Vllaznia prej Terzenin më 19:00 e në të njëjtën orë në Elbenja Tirana do të përballet me Teutën. Java e 29 e Superligës mbyllet më 30 mars me takimet të Laçi Partizani e Dinamo Skënderbeu. Kjo ishte edhe një përmbledhje e lajmeve kryesore deri në mesditë. Edicioni i radhës është në orën 17:00. Unë jam Armilda Methasani. Kjo është Top Albania Radio.